Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithë vendëruar zonja dhe zotrin, ju uroj mirëseardhje në radar. Unë jam Juli Xhokaxhi dhe ne do të jemi bashkë për zhvillimet kryesore. Ju njoh menjëherë me titujt ABC mëson se në momentin e vrasjes së Nureddin Dumani, Talo Çela, i shumë kërkuar i policisë, ka qenë në një lokal në rrugën që lidh Elbasanin me Prenjasin. U bë kohë që Talo Çela është personi shpallur në kërkim, ka patur kreje të gjithë zonës në qytetin e Elbasanit dhe në rrethinat, po ai vazhdon ta sfidoj policinë duke lëvizur lirshëm. Ilias Çali është vrarë për bizneset e kromit, kjo është pista e hetimit deri më tani për vrasjen e ndodhur mbrëmjen e djeshme, ndërkohë që ABC mëson se Çali ka marrë 6 plumba në trup, por nuk është gjendur asnjë gëzhoj. Më herët ai ka qenë i arrestuar për qindra rrënjë kanabisi të gjendura në banesën e tij pranë Rinasit. Edi Rama ka vendosur të shkarkoj të gjithë kryesuesit e degve, të 61 degve të Partisë Socialiste, për të kaluar një proces zgjedhor në Kongresin që do të mbahet ditën e shtunë. Njoftimi për shkarkimin e tyre do të bëhet pikërisht në këtë Kongres, ku pritet gjithashtu të ketë ndryshime statutore. Luciano Boci, nën kryetari i Partisë Demokratike, ka komentuar edhe çështjen e negociatave për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të Republikës. Është opozita, thot Luciano Boci, ajo që do të duhet të propozoj kandidaturat. Ne nuk mund të jemi pjesë e një procesi farsë të Edi Ramës. Niveli i parave jashtë bankave i arritur sërish për gjatë muajt shkurt, sipas Bankës së Shqipërisë janë të paktën 363.2 miliard lekë që qarkullojnë jashtë bankave, një nga shifrat më të larta të regjistruara ndonjëherë që prej vitit 2003. Kjo tregon se informaliteti dhe pastrimi paras kanë pësuar rritja. Ndalemi më gjerësisht me zhvillimet e ditës. ABC News ka mësuar se Talo Çela, një nga personat më të kërkuar në Shqipëri nga policia, në momentin e vrasjes së Nureddin Dumanit, për cilin ai akuzohet, ka qenë në një lokal në rrugën që lidh Elbasanin me Prenjasin. Prej ditës forcat speciale kanë zbarkuar në qytetin e Elbasanit, po pa rezultat. ABC mëson se Talo Çela ka qenë në një lokal buz rrugës Elbasan Prenjas në momentin kur ju bë atentat Nureddin Dumanit. Nga pamjet e kamerave të sigurisë që tashmë janë në duart e policisë, rezulton se i shëmbërkuari rreth orës 17:35, kokrë u sulmua me armë Dumani në papër, kishte në shoqërinë e dy personave të tjerë në një lokal në fshatin Xhyr. Edhe pse aksi rrugor Elbasan Prenjas është një nga më të survejuarit nga ana e policisë, edhe pse lëviz lirshëm, forcat e rendit nuk kanë mundur të arrestojnë të shëmbërkuarin Talo Çela. Pas atentatit në papër të datës 29 mars, ku Dumani mbeti i plagosur, në qytetin Elbasanit kanë zbarkuar 10 forcat e RNA-s dhe të FNSH-s në kërkim të shumëkërkuarit Talo Çela dhe antarëve të grupit të tij. Siç shihet edhe në pamje, në qytet kryen kontrollet e befasishme që në jo pak raste kanë shkaktuar panik të qytetarët. Burime për ABC bëjnë me dije se Dumani ishte nisur për të kryer një atentat, që pasi në makinën e tij tip BMW u gjet një bidon me 1 litër e gjysmë benzinë. Numri i shasisë së këtij mjeti ishte i fshirë. Në dosjen që ABC disponon, thuhet se makina që drejtoi nga Dumani është qelluar me breshëri Kalashnikovi. 5 plumba prekën mjetin në krahun e shoferit, ndërsa 3 të tjerë në pjesën e pasme dhe 1 në xhamin e parë. Pas këtij momenti, Dumani, i cili mbeti i plagosur, ka dalë nga makina dhe është pozicionuar për të mbrojtur, por nuk ka qelluar në asnjë moment në drejtim të autorëve. Gjatë marrjes në pyetje, 39-vjeçari i tha policisë se nuk mundi të shikojë autorët. Se e takon ngjarje së rëndë të ndodhur mbrëmjen e djeshme, ku mbeti i vrarë Ilias Çali, policia dhe prokuroria kanë një pistë hetimi, e cila është mësuar edhe nga ABC, bëhet fjalë për probleme me minierat në Bulqiz. Janë 6 plumba të gjetur në trupin e viktimës, por nuk janë gjetur gëzhojat. 37-vjeçari Ilias Çali u qëllua me breshëri plumbash në autostradën Tiranë-Durrës. Për këtë ngjarje të rëndë, policia e Tiranës ka ngritur dy pista hetimi. Konfliktet për biznes është pista kryesore ku hetuesit janë përqendruar në zbardhjen e atentatit të ndodhur mbrëmjen e së dielës. Çali zotëronte minier kromi në Bulqiz, që prej janarit të vitit 2011, 37-vjeçari dispononte 50% të aksioneve në kompaninë Çali Metal. Kompania ushtron aktivitet nga një zyrë në fshatin Nikël të Fushkrujës dhe 50% të aksioneve i zotëron vëllai Zeqir Çali. Si pistë të dytë,
Grupi hetimor është duke verifikuar në një konflikt të mundshëm, që Ilias Çali mund të ketë pasur kohët e fundit, si dhe në atë të konflikteve për aktivitet të drogës. Në vitin 2016, në banesën e tij u gjetën 682 rrënjë kanabis. Policia shpalli në kërkim Ilias Çalin dhe arrestoi nënën e tij. Kontrollet u kryen rastësore në disa banesa pas grabitjes së parave në rinas. Hetuesit kanë dyshime se autorët i kanë vëzhguar më së miri lëvizjet e Çalit, i cili ishte duke u kthyer për në banes në rinas të ri. Grupi hetimor ka rindërtuar edhe një herë dinamikën se si ndodhi krimi në autostradë, teksa zona ishte e pandriçuar. Atentatorët e kanë qelluar nga pas në ecje e sipër, si dhe duke lëvizur paralel me objektivin. Ilias Çali u përplas fillimisht me trafik ndarsen, e më pas mjeti u spostua rreth 20 metra më tej. Hetuesit dyshojnë se edhe aty autorët mund ta kenë qelluar sërish me armë, pasi dera e pasagjerit u gjetë hapur. Makinën Land Rover që ai dritonte me targa AB998AS e kishte marrë me qira në rinas. Brenda këtij mjeti nuk u gjendën sende të jashtëligjshme. Gëzhoja nuk u gjendën as në vendin e ngjarjes, duke ngritur dyshimet se autorët janë profesionist. Ilias Çali ishte mik i Gjin Nikës nga Fushkruja, i vrarë në vitin 2014. Ishë Ministri Mjedisit, Lefter Koka, i arrestuar për aferën e inceneratorve do të qëndroj në Burg deri në mbylljet e hetimeve. Gjykata e lartë ka refuzuar rekursin avokatëve të tij mbrojtës që kërkonin një mas më të lehtë sigurie. SPAK akuzon ish ministrin për shpërdorim detyre, pastrim parash dhe korrupsion. Sipas hetimeve ka rezultuar se Koka në kohën që mbante postin e ministrit ka favorizuar pronarët dhe administratorët e kompanisë lidhur me koncensionin e inceneratorit Elbasanit. Ai akuzohet se ka përfituar rrushfet me vlerën 3.7 milion euro përmes kompanive fiktive të zotruara nga familjarë dhe të njohur të tij. Ndaj tij rëndon edhe një tjetër mas sigurie arrest me burg lidhur me inceneratorin e Fierit. Vjen në raportin më i fundit i Amnesty International, ndër 150 vendet që përfshin ky raport, padyshim që është edhe Shqipëria, aty ku vjet theksi tek nxjerrja e dhënave personale, tek nxjerrja e dhënave për 900.000 qytetarë, çështja e patronazhistëve, çështja e dhunës ndaj grave dhe vajzave, viktimat e kësaj dhune. Protestat të shumta duhet sjellim në vëmendje që janë bërë për to. Edhe një seri pikash të tjera shumë të rëndësishme. Ndjekim materialin dhe më herën pas do të kemi një bisedë në studio për këtë. Dispozitat në ligjin për policinë e shtetit që lejonin atë të përgjonte masivisht qytetarët pa autorizim para prak të gjykatës, kanë tërhequr vëmendjen e organizatës ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit, Amnesty International. Në raportin e saj vjetor për 154 shtete, në kapitullin për vendin ton, Amnesty International shkruan, ato dispozita u gjetën jo kushtetuese, pasi vendosën kufizime të palishme në të drejtën e privatësisë. Anulimi i tyre erdhi korrikun e vitit të shkuar nga gjykata kushtetuese. Ky nuk është i vetmi problem për të cilin Amnesty International shkruan në kapitullin për vendin ton. Sa i përket privatësisë, organizata ndërkombëtare kthen vëmendjen tek skandali nxjerrjes së të dhënave të 900.000 shqiptarëve në zgjedhjet e fundit. Në fillim të prillit, një bazë e palishme e të dhënave që mbante informacione personale të rreth 900.000 qytetarëve dhe e përdorur nga Partia Socialiste për qëllime elektorale u zbulua disa ditë para zgjedhjeve. Gjithsej 162 qytetarë pa ditën Partinë Socialiste për shkelje të ligjit për mbrojtjen e të dhënave, shkruan në raport Amnesty International. Organizata ndërkombëtare vënëdukje gjithashtu, se në dhjetor, dy bazat të tjera të dhëna shkaktuan zemërimin publik. Ato mbanin informacione për pagat, vendet e punës dhe llojin e makinës në pronësi për më shumë se 600.000 taksa paguas. Shqetësime u ngritën në lidhje me lirinë e shprehjes, mbrojtjen e burimeve dhe friksimin e gazetarve, shkruan organizata ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit. Me rëndësi, Amnesty International shë edhe rimbursimin për COVID-19, si pas të cilës, numri i infektuarve ishte shumë i madh se paketat e trajtimit. Reforma në drejtësi si pas organizatës ndërkombëtare vazhdoi nga dal, ndërsa dhuna ndaj grave mbetet problem. Deri në fillim të dhjetorit, ishin lëshuar 2754 urdhra mbrojtje, por ishin zbatuar keq, shkruan Amnesty International, që thekson gjithashtu
se 16 grau vran, një pas seancës së divorcit. Amnesty International mbyll kapitullin për vendin ton me 866 afganët që mbërritën në Shqipëri në gusht dhe morën statusin e mbrojtjes së përkohshme për një vit. Për të folur për këtë raport Amnesty International, por edhe për çështje të tjera, profesor Ervin Karamuço është bashkuar në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, profesor. Shqipëria sërish të me nënvizime të forta në pika kyçe, bëhet fjalë për raportin e vitit 2021-2022 të Amnesty International. Nga pikat kryesore që ishin nënvizuar, që i kemi ndërkohë në ekran, e drejta e privatësisë, lirë shprehjes, trajtimi ashpër, jo uman dhe degradues, e drejta e shëndetit, dhuna ndaj grave dhe vajzave, e drejta për një gjyq të ndershëm, të drejtat e refugjantëve dhe migrantëve. Ajo çfarë pam, thuaj se të gjitha pikat kishte regjistrim të problematikave në vendin tonë në Shqipëri. Përpara se ti marrim me radhë, nga njëri raport në tjetrin, çfarë ka ndryshuar? Në fakt janë fokusuar të disa gjëra që kanë ndodhur datë vitit 2021, sepse ata ju duhet ta ilustrojnë shumë. Amnesty International ka që nga viti 1961, 60 vjet, një organizatë jo qeveritare ndërkombëtare, ku duhet ka një specifik të gjitha institucionet ndërkombëtare, qoftë KB-ja, Këshilli i Evropës etj., konsultohen me këto raporte kur bëhet fjalë për adresimin e problematikave ndaj shteteve anëtare. Kështu që është shumë i rëndësishëm ky raport. Ky raport normalisht në gjitha vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, merret konsultohet, madje kanë mbledhur veçanta të qeverive të disa shteteve për të reflektuar dhe për të nxjerrë masa, plane masa se çfarë do bëhet me të gjitha këto pika kur dalin nga këto raporte, sepse është një raport shumë serioz që reflektohet ju thash të gjithë politika ndërkombëtare dhe marrëdhëniet midis shteteve. Prandaj ata kanë ilustruar këtë, e kanë ilustruar për shkak të drejtën e privatësisë, kanë ilustruar me ato që ka ndodhur, që ka qenë ngjarja më e madhe vjet, me rrjedhjen e të dhënave personale të mbi 600.000 personave. Madje ka pasur 160 veta që kanë hedhur në gjyq Partinë Socialiste të asaj kohe, duke pretenduar që rrjedhja e këtyre vjen si pasojë e këtij subjekti politik. Deri më sot këtë çështje vazhdon të hetohet, madje u diskutua atëherë dhe u tha që mund të ketë lidhje edhe me një oligark rus, pa jo ngeli thjesht një pyetje e madhe dhe ende po hetohet ajo çështje, por mbi të gjitha nuk janë marrë masat për çfarë. Në raportin e detajuar thuhet se marr masat për kartat e identitetit, për ID-t. Çfarë do bëhet me këto ID? Do ndryshojnë numrat për kartat sepse aktualisht ne njohim një identitet në të dhënë shumë të rëndësishme, që deri diku janë shoqërohen me të dhëna të tjera sensitive. Po ashtu targat e makinave, po ashtu të dhëna të tjera që mund të pagat gjithçka. Madje edhe pagat kanë krijuar një përplasje shumë të madhe edhe brenda kompanive kryesore, qoftë edhe në organizata të tjera shoqërore, shtetërore, publike ose private. Kjo ka sjellë një problem të shtuar që nuk është zgjidhur, pra s'ka masa për ta zgjidhur. Dhe ata e kanë lënë ende si një problematik ku duhet e para të dënohen persona, e dyta të rehabilitohen këta që janë dëmtuar. Qëndrimi i shtetit, i qeverisë ndaj asaj që ndodhi, përfshihet në raport? Jo, ne e dimë se çfarë qëndrimi është. Thjesht konstatohet dhe thuhet që kjo, domethënë hetimi po vazhdon, vetëm kaq. Por se çfarë masash duhet i japi qeveria, pra duhet i reflektojë qeveria që vitin tjetër ta të thonë që ajo që është raportuar vjet, është një follow-up, është një ndjekje në vazhdim dhe ka ndodhur kjo zgjidhje, kjo dhe kjo. Kështu që na mbetet neve që prandaj janë plane masash, thoj për të ndjekur në vijim dhe për të përmirësuar ato sepse ata e shikojnë një shkelje flagrante të drejtës së privatësisë, një nga drejta universale. Liria e shprehjes, në të gjithë raportet kemi qenë problematik me lirinë e shprehjes. Dhe në këtë raport, me aq sa un pash, nuk është liria e shpresë thjesht për mediat, apo për gazetarët, por edhe për qytetarët. Pra ishte më e gjerë. Është më e gjerë sepse ka të bëjë edhe me tubimet. Sepse ata mendojnë që liria e shpresë lidhet bashkë me lirinë e tubimit, janë të dyja që ecin paralelisht, dhe kjo është një mekanizëm, është një mjet që qytetari duhet ta shprehë ku të doja ai, në të cilat vende publike etj., ku duhet të jepet kjo e drejtë. Pra duhet t'i ofrohet një mundësi, duhet të garantohet kjo nga ana e shtetit sipas kushtetës dhe akteve ndërkombëtare. Dhe në kuadrin e lidhjes shprehjes ka dhe bllokimin e një prej portaleve nga ana e prokurorisë së posaçme në atë kohë në lidhje me të dhënat personale, e bllokoi gjithë portalin dhe ka një vendim të ndërmjetëm të gjykatës europiane dhe drejtave të njerëzit asaj kohe. Në Shqipëri nuk para është diskutuar shumë kjo, pra nuk është bërë ditur që i bën ditur qeverisë shqiptare që të mos mbaj masa ndaj portaleve të caktuara, masa bllokuese, sepse ajo ka të bëjë me lirinë e shprehjes. Po ashtu në lirinë e shprehjes janë folur edhe për tubimet, është folur që kemi diskutuar edhe për para rreth 3 javësh, protestat.
protestat nuk garantohen plotësisht, ka problematikat e tyre, madje kur është folur për protestat është folur edhe për ato protesta që kanë pasur të bëjnë me arprishjen e banesave tunazës së re dhe jo vetëm në disa zona të tjera ku është parë një dhunë shtuar eksesive nga ana e policisë shtetit e përdorur kjo dhe ndaj fëmijëve dhe ndaj banesave, ndaj privatësisë së tyre etj etj. Edhe në orare të cilat nuk lejohen dhe në bazë të ligjit të ndërhysh në një banesë private për shkak të rutinave jetësore që kanë. Trajtimi i ashpër i dhunshëm ishte aty në fakt, jo human dhe degradues. Kjo ka të bëjë me raste specifike që ne i kemi trajtuar ndër vite, në lidhje me të dënuar, të cilët nuk për shkak të shëndetit. Me emër konkret apo jo? Po, për shkak të shëndetit të tyre mendor nuk do të jenë në Buzhë, do të jenë në spital psikiatrik të mbrojtur dhe të ruajtur, duke marrë trajtimin e nevojshëm. Dhe ka pasur shumë raste të tilla, po ata janë referuar së fundi Strazimirit kundër Shqipërisë, një rast i konkret për të thënë që Shqipëria vazhdon të ketë shkelje flagrante të Konventës Evropiane në lidhje me mosistemimin. Atë vjen edhe theksi i mungesës së një institucioni të posaçëm. Po, ndërkohë që është mbyllur mbaj mend vjet ka marrë një masë qeveria shqiptare për mbylljen e spitalit të Krujës, i cili nuk plotësonte të gjitha ato elementët për një spital psikiatrik, janë zhvendosur diku në Lezhë, po ende si duket nuk shikohet dhe nuk konsiderohet e plotësuar kjo si masë dhe mund të ketë problematik në gjykatën evropiane e drejtat njerëzore ku bëhet fjalë për këtë në lidhje me Shqipërinë. Pika tjetër lidhet me dhunën dhe vrasjet e grave dhe të vajzave. Po ta fillojmë me gazetarët, se ka një raportim për dhunë për gazetarët. Ka qenë një për gazetarëve, mos gaboj Gjençaj, një gazetar vjet i cili u dhunua nga ana e policisë shtetit. Po para disa muajsh, edhe ai përmendet i pari në këtë raport, është shumë i rëndësishëm për të konsideruar dhe për të marrë masa sepse duhet të ketë një kod, një raport të caktuar, sepse kemi pas edhe raste të tjera me gazetarë të cilët disa herë lejohen të filmojnë, disa herë nuk lejohen, zonat e tjera, Nila Hoxha, një gazetare tjetër, dhe nuk kemi ende, madje përmendet deri diku një raport, një kod etike, sjellje midis institucioneve dhe medias. Kjo është shumë e rëndësishme. Jo vetëm media të ketë një kod etike, por një kod ose një marrëveshje bashkëpunimi të mirë fjet me rregulla konkrete do ta ketë dhe gazetari me policinë ose me institucionet e tjera ligjbatuese për të mos pasur nga këto lloj pengimesh. Dhe ajo që kemi diskutuar gjithmonë është fakti që edhe qytetarët vetë mund të filmojnë. Nuk ka pengesë ligjore në ambient publik dhe kundër një këtë kemi parë ne që nuk lejojnë normalisht. Po, ata thonë mos filmo, ma dje dhe gazetarve që mbajnë një celular për momente sepse bëjnë filmime aty për aty, të aty për atyshme, por kjo lejohet. Në ambient publik dhe kundër një funksionari publik nuk ka asnjë pengesë ligjore. Dhe duhet të thënë her pasere që vetë ata të binden në bazë të rregullit ri që është rregull ndërkombëtar, universal. E kuptoj. Dhuna ndaj grave, vrasjet e grave dhe të vajzave, konstatohen 16 vrasjet brenda vitit 2021, që ishte një rekord negativ i tmerrshëm. Në fakt, aty pasaj ka, është ndoshta pjesa më e detajuar. Flitet për masat e mbrojtjes, për numrin e masave të mbrojtjes të dhënë, por se si ato nuk janë respektuar aty rasti. Çfarë ndodh faktikisht? Është diskutuar shpesh, madje ka dhe të dhëna nga institucionet ndërkombëtare, ku përfshihet edhe Amnesty International, ku flitet që legjislacioni i brendshëm që ka rregulluar këtë fushë, feminicidin, pra sulme ndaj femrave deri në vrasjen e tyre ose dhunën të familjes në tërësi, nuk janë përkthyer në masa adekuate ligjore. Pra nuk kemi sot një legjislacion në fuqi që të arritë të parandaloj, sepse vetëm me policia, me urat e mbrojtjes nuk po ja del dot që të marrë të gjithë garancitë e nevojshme familja për të mbrojtur, qofshin gratë, qofshin shtresat e tjera, të cilat bëjnë pjesë, mund të jenë marginalizuar ose bëjnë pjesë brenda një familje. Kështu që këna ka krijuar një problematik shumë të madhe dhe duhet menduar, parlamenti duhet mendoj, për të ose për amendime të ligjeve ekzistuese ose për nxjerrjen e ligjit të ri që të fokusohet vetëm tek to. Dakor, ka një problematik dhe këtu duhet ndalemi pak, sepse ligji është ashpërsuar dhe është ashpërsuar shumë krahasuar me çka është kodi penal. Çfarë nuk funksionon? Nuk funksionon parandalimi. Parandalimi, sepse kodi penal flet për gjithmonë për post factum, gjithmonë për faktet e kryera, ku ndodhin ngjarjet. 90% e ngjarjeve janë kronike paralajmëruar. Kronike paralajmëruar. Policia e vetme me gjithë këto mbi vendose kompetenca që ka, nuk ja del dot e vetme. Ne duhet të futim të tjerë në thonjza policë që janë punonjësit social, janë psikologët, edhe në përshkolla, në ambiente të tjera sociale etj etj që të bëjmë të mundur një lloj filtri para prak publik. Para se këto gjën, para se këto të referohen si të tilla dhe të mbeten si ngjarje, ne duhet të kemi një aktivitet të shtuar të këtyre profesioneve, që është shumë e rëndësishme. Po ne kemi shumë pak, kemi shumë policë, po kemi shumë pak psikolog, punojnë sociale etj. Dhe kjo duhet të ndryshoj këj raport që të kemi mundësi që të mbrojmë shoqërinë para se ajo të dëmtohet. E kuptoj, duhet të jemi më reagues. Ma nxjini edhe një herë tabelën, ju lutem, ndërkoh. Shohim pikat e tjera. E drejta për një gjyq të ndershëm. Edhe kjo është një çështje shumë e diskutuar. Që ka të bëjë me reformën në drejtësi. Që reforma në drejtësi po ecën, por me hapat nga dalit.
Po abat nga dalt, ma di është shtyr edhe afati për, për përmbydhjen gjithë procesit të vetingut, po ashtu kemi personat të cilët kanë dalë nga sistemi dhe nuk po gjenë dëshkimin e merituar, qoftë me ndorëheqje, qoftë edhe me, në përmjet përjashtimit nga sistemi, po ashtu kemi ende problematika dhe adresime për korupcion, pra këta personat që kanë kaluar vetingun vazhdojnë të jenë personaje të cilët anatemohen shpesh për akte koruptive. Pra nuk ishte zgjidhje vetëm vetingu, po organet e tjera, SPAKU, BKH-ja duhet vijojnë më tej me hetime proaktive që të bëhet e mundur që edhe këta që gjoja morën një imunitet nga gjithë ky proces të jenë në vëmendjen e këtyre organeve. Dhe pika e fundit që ndalemi pak edhe tek vrasja e mbrojtshme të drejtave të refugjatëve dhe migrantëve. Flitet për ardhjen e afganëve, jepen edhe marrëveshjet, shifrat. Jepet marrëveshjet dhe shifrat sa kanë ardhur, erdhën shumë më pak se sa u planifikuan, madje ata që kanë ardhur diku në Lezhë, disa prej tyre për transferohen në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk jep ndonjë problematikë të shtuar, por përmendet si një lloj risie që Shqipëria, si ka mundësi në të gjithë Ballkanin, është vendi që kam i pritur më shumë edhe ka bërë të mundur sistemimin e tyre. Pra kjo është pjesa më pozitive, le të themi. Është pjesa më pozitive që na ka përmendur në gjithë rajonin si një risi, si diçka e mirë. E kuptoj. Mirë, dhe ndalemi dhe flasim për pak minuta që kemi, vazhdojmë vrasjet në vend. Ishte tentativa një atentati pak ditë më parë, rreth një javë më parë që ishte shumë e bujshme për shkak të personazheve, mbrëm një person është vrarë, Ilias Çali, i arrestuar në 2016 në një procedurë penalisht për mbjellje të parcelave me kanabis në afërsi të Rinasit. Është vrarë mbrëmjen e djeshme, pista deri tani e hetimit është për konfliktet në minerat e kromit në Bulqiz. Për te pistave? Në fakt janë tre pista, ato që fillimisht, janë tre pista, sepse normalisht është fokusuar më shumë tek pista e minerave, po është dhe pista e lëndëve narkotike, është dhe pista e dyshuar e vjedhjes së Rinasit. Për shkak se në 2016 ky person ka shpallur kërkim për shkak sepse është kontrolluar banesa si i dyshuar në lidhje me ngjarjen e Rinasit, dhe aty është gjetur lënda narkotike dhe pastaj ka dalë në kërkim për lëndën narkotike. Dhe më pas, si ka mundësi që ky person figuron në ekstraktet e QKB-s, si një person i cili merret me tregti minerare, kur ky ndërkohë rezulton i kërkuar nga policia e shtetit. Çka ka të ngjashme kjo ngjarje me ngjarjen e Elbasanit, me Dumanin? E para, këta janë edhe autorët në të dyja akset rrugore janë me armë, janë me makina dyshimta dhe me gjithë posllogjet që ka policia nuk i ndalon askush. Këta janë të lirë, kalojnë gjithë akset rrugore, madje edhe kur plagosen, kthehen prapë nga papri i Elbasanit, u kthyen në drejtim të Fierit dhe nuk e pa askush, megjithëse komisariatet të gjitha u ngritën në këmbë për këtë punë, për këtë ngjarje dhe vetëm një interceptim i rastësishëm i një grupi tjetër nxori në paqe, kërkoi një ndihmë shpejt nga mjekësore për këtë person dhe ky u gjet. Po u gjet si? U gjet i armatosur në një shtëpi me arsenal armësh dhe vetëm se kishte marrë shumë sedativ për shkak të dhimbjeve të plumbit të tij në shtëpinë, ky nuk reagoi kundër policisë, po të kishte reaguar në një banesë, në një apartament, në një pallatë aq të madh me banor, po të kishte gjendje shumë të rëndë, mund të kishin pengmarrje etj etj. Prandaj këto ngjarje duhen parandaluar me informacione paraprake dhe nuk duhet vim deri aty. Ndërkohë, ngjarja e autostradës Padrita, dy makina që lëvizin njëkohësisht në korsi, goditet gjithmonë në krahu i majt, pra krahu i shoferit, dhe gjithë trajektoria e plumbave ka qenë në drejtim të bizneseve, ndërkohë që nga ana tjetër vinin makina që shkonin drejtim të Rinasit ose të Durrësit, kalimtarë të rastit. Mund të ishte me shumë të përpasoja. Ty jap një specifik balistike, janë 600 raunde në sekond të Kalashnikovit. 725 metrë në sekond që qëllon Kalashnikovit, ka shpecin e trajektorës plumbit, dhe 350 deri në 400 metra që është vijshpuse, vdekepruse, që do të thotë, ky Kalashnikov është armë lufte. Dhe nëse ti e përdor në një hapësirë të tillë urbane, publike, qofshin këto edhe kur bëhet fjalë për ndërtesa dhe biznese, rrezikon seriozisht jetën e gjithë kalimtarëve deri në rreze 400-500 metra. Kështu që ajo të breshëri kaq të zgjatur siç janë raportuar dje, kanë qenë një rrezik shumë i madh që mund të përfshinin edhe persona të tjerë të pafajshëm në gjithë të ngjarje. E kuptoj. Ndërkohë që në rast se autostrada do të ishte e ndriçuar siç ka qenë përpara krizës energjetike, ka pasur dy ngjarje në errësirë. Dhe, mund të ishte situata diçka më ndryshe? Mund të ishte diçka më ndryshe. Ne disa prej këtyre kamerave nuk i kemi edhe për natën, sidomos të bizneseve, sepse nuk ka gjën shumë për t'i instaluar edhe për t'i vënë në punë, por ne kemi edhe një ngjarje tjetër, ajo ngjarje e Astirit ku dy persona shfrytzuan errësirën për t'u larguar sepse ishin në ndjekje sipër nga ana e policisë dhe u arrestuan më vonë, dhe ishin po ata që zgjodhën po një vend me errësirë për t'u larguar. Pra, kjo errësira, po na bën, po na krijon një problematikë të shtuar, është thënë, madje më kanë kërkuar gazetarë të shprehen për errësirën, më kanë thënë, "E, prit kemi disa ngjarje që të kuptojmë realisht si do sillen këta, a do të shfrytëzojnë këto ambiente ose jo." Por ato autostrada, më fal profesor, që do thotë autostrada në errësirë. Efekti kamerave është zero për të patur pamje. Patjetër.
në nuk bëhet fjalë. Do të jenë kamera shumë speciale ato që filmojnë edhe natën. Por ndriçimi i autostradës, ndriçimi i rrjetës autostradës është bërë me llama të tilla që kursejnë shumë energji. Madje është reklamuar si tilla edhe zona midis Qafësh Kasharit deri në Rinas. Ka qenë një firmë në atë kohë e cila promovua që po vendoset ato llama që nuk harxhojnë energji fare. Dhe për më tepër është element sigurie në autostrada ndriçimi, sidomos në ato autostrada që bëhen të tilla për të pasur ndriçim. Prandaj përveç se riskut kriminal që mund të kemi, kjo ka dhe risk të sigurisë. Autostrada që ka thuaj se çdo ditë aksidente. Kështu që jo gjitha fatale, por ka thuaj se çdo ditë aksidente. Edhe pareti i ngushtë, nëse do kishe pasur shpejtësi më të madhe makina në momentin që është goditur shoferi dhe ka humbur drejtimin, mund të kishe kaluar komplet në krahun tjetër ose të kishe batuar në rrugë, kishe rrezikuar persona të tjerë që mund të ishin aty me makinat e tyre të rastit. Shpresojmë të reflektohet, profesor, faleminderit. Lutem. Faleminderit që ishin në radar, faleminderit edhe për këtë bisedë. Isha me profesor Ervin Karamuçu, në shkuat ndalim dhe të shohim zhvillime të tjera. Flasim për nivelin e parasë që qarkullon jashtë sistemit ton bankar. Është ndoshta niveli më i lartë që prej vitit 2003, bëhet fjalë për të paktën 363.2 miliard lek dhe si pas ekspertve është një tregues se informaliteti dhe pastrimi paras janë në nivellet larta. Shqiptarët vijojnë që të përdorin në mas parat në dorë për të bërë blerje të ndryshme. Kjo është e dukshme edhe nga të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë. Janë 363.2 miliard lek ose rreth 3 miliard euro që kanë qarkulluar jashtë sistemit bankar gjatë muajit shkurt të këtij viti. Statistikat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se ky është niveli më i lartë i regjistruar që prej 2 dekadash për 2 muajt e parë të vitit. Gjatë shkurtit të vitit 2003, kur Banka Qendrore nisi publikimin e të dhënave për parat jashtë kanaleve financiare, në vend janë regjistruar vetëm 123.4 miliard lek, duke pësuar kështu thuaj se tre fishim të shumës të parave që tashmë qarkullojnë kesh. Në krahasim me shkurtin në një viti më parë, në ekonominë shqiptare rezultojnë se janë 17.5 miliard lek më tepër jashtë bankave. Ekspertët e lidhin këtë situatë me informalitetin e lartë në ekonominë shqiptare, e cila favorizon evazionin fiskal dhe pastrimin e parave nga aktivitetet të jashtë liqshme. Një tjetër faktor në favor të rritjes së paras kesh, gjatë këtyre viteve mendohet që të jenë edhe normat e ulta të interesit që mund të kenë nxitur huadhënien informale në kërkim të interesave më të larta. Banka e Shqipërisë e cilëson sfidë fenomenin e përdorimit të paras fizike për të paguar shërbime apo bler produkte të ndryshme, ndërsa jep alarmin se një situatë e tillë pengon efektin e politikave ekonomike. Nisur nga kjo janë ndërmarrë një sër masash për zgjerimin e numrit të individëve dhe kompanive që të përdorin parat brenda sistemit bankar. Zhvillimet politike të ditë, ose Edi Rama ka vendosur të shkarkojë të gjithë kryetarët e degëve të Partisë Socialiste për t'i rifutur në proces zgjedhor në kongresin e datës 9 prill. Argumentimi i dhënë janë ndryshimet statutore. Edi Rama do të shkarkojë kryetarët e Partisë Socialiste në 61 bashkitë e vendit. Kjo jo për shkak të pakënaqësisë ndaj punës së tyre, por e gjitha ndodh në kuadër të mbledhjes së kongresit të Partisë Socialiste ditën e shtunë. Sipas projekt vendimit që ka siguruar ABC, kryetarët e rinj do të zgjidhen në bazë të statutit të ri, që do të miratohet nga socialistët më 9 prill. Në të parashikohen rregulla të reja në organizimin e Partisë Socialiste në nivel lokal, duke shtuar dhe ngritjen e një sekretariati ekzekutiv. Kjo sipas arsyetimeve të Partisë Socialiste do të përmirësojë dhe do të bëjë më efektiv drejtimin e strukturave të partisë në nivel vendor. Sipas parashikimeve të bëra, drejtuesit e rinj të Partisë Socialiste në bashkitë do të zgjidhen deri më 15 qershor. Të mërkurën socialistët mbledhin asamblen për të detajuar agjendën që do të ketë kongresi. Në agjendë parashikohet dhe miratimi ndryshimeve në statut. Punimet e kongresit nisin në orën 12 me një fjalë të sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri. Një fjalë do të mbajë dhe ish-ministri Ditmir Bushati, ku do të flasë për rinin. Fjalimet i mbyll Edi Rama. Luciano Boçi, nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka komentuar procedurat për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Boçi tha se nuk mund të hyet në një proces të cilin e dikton Edi Rama, gjithashtu shprehu edhe mendimin se në fakt kandidaturat për presidentin e ri të Republikës duhet i propozojë opozita. Komisioni i rithemelimit në Partinë Demokratike do të refuzojë të bëhet pjesë e një procesi të paracaktuar nga majoranca.
për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Në një intervist për ABC, nën kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike Luciano Boci, thekson se për të fituar besimin e palve edhe për të balancuar pushtetet, të drejtën për të propozuar kreun e ri të shtetit, duhet ta ketë opozita. Grupi i ri themelimit përcakton qartazi, në qoftë se kompetenca, themi, e zgjedhjes presidentit i kalon opozitës, atëherë opozita kalon në negociata. Pra, nuk është se ne themi që Rama të bëjë çfarë doj, sepse i ka të gjitha elementet. Por, themi që në qoftë se ato negociata janë falso, si që janë, gjoja për përfshirë opozitën, ndërkohë që me synimin përzgjedh personin e parashikuar nga Rama, atëherë ajo nuk është negociat, ajo është një hile politike që kërkon të përfshirë në vorbulën e vet për hir të opinionit, vet opozitën dhe për ta bërë pis opozitën. Boçi deklaron se nuk është mandatuar askush për të negociuar me majorancën për këtë çështje. Një qëndrim ka edhe për kreun e grupit parlamentar Enkelejda Libeaj. Çdo negociat tjetër e mbarshme, e iniciuar, e nisur apo e presupozuar apo dhe e deklaruar është e rrëzuar në këto momente. Zoti Alibeaj nuk e ka të drejtën, themi, që individualisht të hyjë në negociata pa një miratim të kryesisë së grupit dhe mëtej të grupit parlamentar, sepse negociatat do kryen në emër të Partisë Demokratike. Boçi flet edhe për situatën e brendshme në Partinë Demokratike dhe Bashkimin e Demokratëve. Nuk ka negociat brenda një force politike ndërmjet palve, nuk ka pal. Pala është antarësia Partisë Demokratike, është vetëm një pal që ka përfaqësuesit e saj që janë deputetët e Partisë Demokratike. S'duhet kemi iluzione që duhet pajtohet grupi parlamentar dhe më pas ky pajtim të përcillet si mesazh. Jo, është antarësia që na pajton ne. Është ajo forca kryesore ku ne mbështetemi. Thash grupi parlamentar, ajsa është i fortë, që e tregoi forcinë e tij dhe ishte një forcë e jashtëzakonshme, duhet falendëruar për aktin e tij, aq që është vulnerabël para antarësisë. Por a e pengon Bashkimin e Demokratëve turi takimeve të nisura nga Lulzim Basha? Zoti Basha, duke qenë një drejtues prej kaq vitesh, e ka atë rroben e faktorit politik dhe nuk duhet ta shty me forcë sepse bie elementi i forcës faktorit, ai duhet gjejë rrugën e bashkimit, rrugën e fuzionimit me sentimentin e antarësisë Partisë Demokratike. Se një ish kryetar kush e shumë pak veta një takim me intuitën e tij politike di shumë mirë se çfarë thot dhe çfarë ndjen antari partisë. Në 30 prill, Komisioni i Rithemerimit ka parashikuar zhvillimin e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike, kuvend që do t'i hapë rrugë për zgjedhjes së leadershipit të ri në krye të partisë. E sa i takon zhvillimeve brenda Partisë Demokratike, sikurse e kishte paralajmëruar, Enkelejda Libeaj ka ankimuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë që njohë kuvendin e 11 vjetorit të Sali Berishës. Më herët Libeaj ka deklaruar se vendimi u mor pa patur palë dhe se nuk janë parë të gjitha faktet, por për rithemelimin, ky proces nuk mund të ankimohet. Përmes një deklarate për mediat, Partia Demokratike thekson se Enkelejda Libeaj është i shkarkuar si nënkryetari partisë dhe përpasoj nuk plotson asnjë kriter legjitim për t'u ankuar. E për të folur më në detaj për atë çfarë ndodh në opozitën shqiptare, por jo vetëm në politikën shqiptare. Në tërësi më është bashkuar në studio Astrid Patozi. Mirëmbrëma. Mbrëma, mirëshëngjë. Mirë se erdhët, zoti Patozi. Ta nisim nga këto zhvillimet e fundit. Kishte drejtë Enkelejda Libeaj ta ankimonte vendimin e datës 25 mars e para dhe e dyta. Për çfarë vlen? Vlen? Si ankime? Unë mendoj që kjo nuk është më çështje juridike, kjo është një çështje thellësisht politike, po sigurisht që edhe zoti Alibeaj me aktin e sotëm thjesht po bën politik, pra po kërkon që të marrim më shumë kohë dhe të shpenzojmë më shumë energji palës tjetër, duke futur në kalendar ligjore, ndërkohë që betejë ka përfunduar me 6 mars. Dhe është qartë asaj shumicë e pastër foltorja apo grupi i ri themelimit. Sigurisht ka një pol, ka një nukël politik brenda Partisë Demokratike që po bën rezistencë, pra që nuk do ta pranoj aq lehtë atë disfatën e 6 marsit, por mbi të gjitha. Sa të gjerë është si nukël?
Tani, unë nuk di të flas me numra dhe nuk besoj që janë sot në numrat që kishin më 6 mars. Duhet janë më pak, sepse një pjesë për e tyre kam përshtypjen që e kanë marrë kthesën dhe e kanë pranuar, si thuash, dominimin e Foltorës. Po, gjithsesi ata janë shumë, por unë i shikoj të paorganizuar dhe të paqartë. Sepse e para e njërë nuk bashkon rreth një projekti, nuk bashkon rreth një ide, po thjesht i mban instikti politik për të mos shkuar, për të mos u futur lehtësisht në vatën e Sali Berishës, ku dihet që rregullat dhe pushtetin e ka. Mbetemi pak këtu, sepse ishte shumë interesante kjo që tha, që ata mbetën të paorganizuar dhe të paqartë. Çështja është, a është ky grupim ose ky nukul, siç e quani ju, pjesa që nuk do që rikthimin e Sali Berishës në kryet Partisë Demokratike, por nga ana tjetër nuk do as Lulzim Bashën në kryet Partisë Demokratike. Tani ato janë pak më komplekse. Çfarë mungon për zgjedhjen e një personazhi që mund të jetë kolona ose i personazhi. Shiko, ka një problem. Ne duhet ta pranojmë që këta të gjithë thresin një personazh i vërtetë. Jo, ka një problem. E para, në qoftë se këta do identifikohen me Lulzim Bashën, këta janë më të mbaruar se Lulzim Basha. Pra, e vetmja shpresë e tyre, në rast se duan vërtet që të ndjekin një linjë tjetër, një kurs tjetër politik dhe jo atë të Foltorës, duke qenë brenda Partisë Demokratike apo duke dalë dhe jashtë saj, ata s'duhet të identifikohen me Lulzim Bashën, sepse ti identifikohesh me Lulzim Bashën, nuk bën diferencë para. Dhe dyta, identifikohesh me dështimin. Ndërkohë që shumë prej tyre nuk mund të jenë pa tjetër aksioner dështimit Lulzim Bashës, se po të ishin ata aksioner Sali Berisha është 10 fishi apo 100 fishi tyre. Në këtë kuptim, në qovë se ata nuk identifikohen me Lulzim Bashën, por kanë një projekt politik, apo kanë një vizion tjetër politik të ndryshëm nga Foltoria, se Foltoria, me thënë drejten, përfaqëson opozitën e egrë, radikale, të fort, por edhe pak të vrasht. Është pak a shumë profili deputet dhe zyrtar të Partisë Demokratike që janë njohur për gjithë moderuar që janë bashkuar Foltorës. Apo po flet për bazën? Tani, pavarësisht që aty ka plot njerëz të respektuar që kanë diskurs tjetër, kanë fjalor tjetër dhe leksik tjetër politik, po tek e fundit, Foltoria dominohet nga profili i Sali Berishës. Po të duash diçka është Foltoria, shiko Sali Berishën dhe ke para Foltorin. Të gjithë tjerët aty janë aty për shkak të humorit dhe të interesave të Sali Berishës. Ata mendojnë që në qoftë se Sali Berisha i çon përpara, ata shkojnë përpara. Në qoftë se thotë ktheuni majtas, ata kthehen majtas. Nuk është që aty ka. Nuk mund ta shohim me interes të dy fish, pra nga të dyja krahët. Ajo, kjo është zgjedhje e tyre. Kjo është zgjedhje e tyre dhe nuk gjykohet. As para gjykohet dhe ndoshta e kanë drejt. Unë besoj që nuk është kjo. Nuk është kjo rruga, po ata mendojnë ashtu dhe janë drejtën e tyre. Ata kanë bërë zgjedhjen e tyre dhe nuk mund t'i gjykosh për këtë. Tashi po flasim për pjesën tjetër. Pjesa tjetër që nuk don të pranoj dominimin e Sali Berishës në Partinë Demokratike. Dhe këto janë artifice ligjore. Kjo betejë juridike, po mbi të gjitha është legitimiteti formal në Partinë Demokratike. Dhe po të shikoni edhe kjo betejë për përfaqësinë e negociatave për presidentin, edhe kjo është një betejë që po zhvillohet vetëm në njërën anë. Edhe kjo është sindrom i paqartësisë që është sot në Partinë Demokratike për sa kohë që Sali Berisha nuk është lider formal i Partisë Demokratike, është lider moral, si thuash, është fitusi i 6 marsit, por që nuk është certifikuar në kongresin e 30 prillit. Duhet të pranojmë deri në 30 prill. Për të parë se kush do të zgjidhet dhe cili do të jetë. Për të parë se kush do të zgjidhet. Do zgjidhet, nuk ka shumë dyshime. Nuk ka asnjë dyshim, nuk ka asnjë ashtu, është histori e mbyllur. Për të mbetur edhe pak tek pala tjetër, Patozi, Lulzim Basha ka filluar të lëviz, doli pas disa ditësh, bëri deklarata publike, ishte në Shkodër, sulmoi sërish Sali Berishën. Çfarë po bën Lulzim Basha në gjykimin tënd? Ose më saktë, çfarë hapësirash ka Lulzim Basha në këtë moment? Lulzim Basha është në drejtën e vet bëj politik. Edhe të akuzoj të godasë Sali Berishën, të shpalli platformën e tij, po si gjithmonë është i vonuar dhe si jo vetëm kohë, po dhe në hapsirë, sepse është paradoksale që të shikosh që Lulzim Basha, sa ko që i kërcënohej
pozicioni, pra karrikja e ti si udhëheqës i Partisë Demokratike, po thuj se nuk dolin fushat që ishte jetike për të, dhe tani që ka humbur betejën, tani ka vullnet për dalë. Atëherë kur duhet dilte umbyll në kullën e ti, apo në zyrën e ti, dhe tani që ndoshta edhe mund mos dali, se edhe nuk ka shumë gjëra për të thënë, tani po del, po tek e fundit, unë nuk duhet flas për Lulzim Bashën, jo thjesht se e konsideroj si një kart djegur, po se nuk është edhe etike, më duket që me që ai është i rrëzuar tani edhe hajde hajde ta shkelim gjithë me këmbë si kalit ngordhur që sparahiqen pa të kujt. Në këtë kuptim, nuk gjykoj që Lulzim Basha ka sot të drejtën dhe ka cilësitë dhe mundësit për të drejtuar qoft edhe një korrent të rëndësishëm të Partisë Demokratike, se Partia Demokratike ka humbur një herë për gjithmonë. Pret dalje emrash të rinj ose grupimesh, fraksionesh, i quajmë si të doni? Nuk është e nevojshme. Ajo varet nga instikti politik edhe nga projekti që mund të kenë ata njerëz që nuk identifikojnë veten me foltorin deri më sot që po flasim, se është e mundur që disa prej tyre t'i bashkohen në një etapë dytë, Sali Berisha këtë strategjika. Lërni ç'a thot jo bashkimi, aman të bashkohen me tjerë tjerë, nuk e do bashkimin, do thjesht ta mbylli këtë cikël, të marri fuqin legale, po themi, me letra, pra të mbylli procesin juridik me 30 prill, dhe pastaj strategjia ti është kjo që në Shqipëri, zakonisht, pranohet forca. Pranohet ai që ka forcën, ai që ka pushtetin, dhe thot që këta që te projnë, pra këta rebelet, këta do lodhen dhe do kthehen një nga një si djemt plank prishës në tekati tyre shpirtëror apo politik. Nuk e ka menduar keq, po unë them që jo të gjithat do kthehen, sepse me thënë drejtën, kur mendon 8 janarin, dhe thua që pak janë shumë të butë dhe shumë të paqëtuar sot që po flasim, dhe unë them që një pjesë e tyre ose do azgjësohen, ose do të rigrupohen, po në rase kanë vërtet arsye dhe forcë për të vazhduar rrugtimin politik, ndryshe nga futja në vathën e Sali Berishës. E kuptoj. Patozi gjykon se gjithë deklaratat e deri para pak ditëve spaku, për negociata, për të ulur së bashku, të mblidhet grupi parlamentar, të sheshojmë mos marrë veshje, të shpalosi gjithë kush i dete e ti, çfarë janë? Janë taktik politike. Sepse në momentin premtohet, ose apelohet nga dyja palët, dhe askush nuk merr iniciativën ta bëjë çfarë është. Taktik politike për të fituar kohë dhe për ta bërë fakt kryer, ndërkohë që operacionin në teren është i vrasht dhe është i prerë, pra vazhdonë. Aty bëhen zgjedhje, zgjidhen në mënyrë të njëanshme, nuk ftohet pala tjetër, pjesa armiqësore, si të thuash, dhe me idenë që ne mbarojmë punë, zgjedhim strukturën dhe pastaj ata që mbeten jashtë do kërkojnë një derë ku të futen dhe do kthehen secili njëri përpara dhe tjetri mbrapa. Gabime kanë sipas meje, sepse nuk do kthehen gjithë. Partia Demokratike ka psuar një frakturë të tmerrshme në 2017-ën. Dhe sot e kësaj dite që po flasim, vuan ato pasoja. I mungojnë apelin e vetë 250.000 vetë, për shkak të mënyrës së si u sol me vetën e saj, dhe unë them që edhe kjo e Sali Berishës është një lloj deja vu e 2017-s, po është në një formë tjetër të kamufluar. Pra është rikthimi Sali Berishës çfarë është? Është kthim tek 2013-a, nuk është ndonjë... E kuptoj. Nuk është në risi politike, është antihistorike si... Çfarë mund të bëjë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, për të cilin palët gjykojnë se ka shumë fuqi dhe që është forumi i dur? Grupi parlamentar... E që se të dyja palët duke si kur kanë mbështetur shpresat aty të grupi parlamentar... Grupi parlamentar i Partisë Demokratike e para njërë do numërohet. Pra do numërohen... Po do numërohen njerëzit që janë gati të ndjekin deri... pa kushte Sali Berishën dhe ca tjerë që ndoshta ose do ven kushte, ose do jenë agresiv, do vazhdojnë të jenë kundështarë të kësaj linje, apo... Dhe kjo varet, postaj, këto ditë që kanë betur deri me 30 prill. Me 30 prill, unë besoj që kjo rebus do jetë imbyllur,
Unë nuk besoj që Sali Berisha do të dominoj dhe grupin parlamentar, si pas me, dhe Egeleda Libejn do të lej thjesht për të mos demonstruar metoda arbitrare të dhunshme, do ta lër gjallë deri në me 30 prill, me 30 prill pastaj do vendosë një kryetar tjetër dhe do vazhdojë historia. Nuk cila është loja e Engeleda Libajit në këtë moment patoze? Unë besoj që po edhe sjellja e Berishës ndaj tij, ëh, sepse ka patur disa të paktën dy kontakte të rëndësishme. Tani ka dy këtë vështrime. Njëri është që Engeleda Libaj është në shërbim të agjendës Lulzim Bashës bashkë me disa tjerë. Dhe në një formë mënyre po bën një rezistencë që të kondicionojnë largimin e Lulzim Bashës me atë të Sali Berishës në mënyrë për t'i dhënë një mundësi tjetër riformatimit të Partisë Demokratike. Unë nuk e besoj shumë këtë version. Unë besoj që ata janë një grup deputetësh që nuk e shohin të ardhmen e Partisë Demokratike në nutheqjen e Sali Berishës dhe janë për interesat e karrierës tyre. Dhe prandaj janë edhe kaq të kaotik dhe kaq të paorganizuar, sepse nuk kanë një udhëheqës që t'i falen, dhe shumë mirë që se kanë, se nuk e kanë domosdoshmëri për ta pasur. Është gabuar ai vlerësimi i bërë qoftë edhe në kundërpërgjigjen e sot me të Partisë Demokratike, dyshja Ali Bejaj, Basha, kërkojnë kthimin e Bravës, Vulës. Mund ta shohim Engeleda Libajin për interesat e tij në këtë moment dhe larg Lulzim Bashës, pra i shkputur nga Lulzim Basha? Jo, unë nuk besoj që për sa kohë që ata kanë një qëllim përbashkët, që të bëjnë rezistencë, ata mund të jenë në krah njëri tjetrit, por nuk besoj që Engeleda Libaj është thjesht një marionet apo një buratin i Lulzim Bashës, i cili e vërtit si të dojë. Unë nuk e mendoj kështu dhe kam përshtypjen që i kam rënë në kokë kësaj. Dhe është krejt normale që t'jenë aleat për një kaos apo për një çështje të përbashkët, po që ndoshta mund ndahen pak më vonë. E kuptoj. Unë po flas se çfarë ndodh sot, pastaj nesër sigurisht që aty mund të rrjedhin ujë dhe do rrjedhin sipas kësaj që unë thash. Patosi. Disa do kthehen dhe të tjerat mbase edhe jo. Të shojmë, do të shojmë, pasaj se çfarë do ndodhë, se zakonisht drejt fitimtarit merret kthesa dhe shkojnë pjesa më e madhe. Ndërko, ajo çfarë ka bërë për shtypje ditën e sotme, ishte reagimet shumë të forta, lidhur me procedurat për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit, procedurat cilat do duhet jenë mbyllur që deri në datën 24 maj, ndërko që mandati i Ilir Metës mbaron në datën 24 korik. Dua ta nisme një gjykim tuajin, sepse keni bërë një status, një shkrim më sakt, ku shkruani, bëni çdo doni me presidentin, vetëm mos na e shisni si të rëndësishëm. Pse? Pse nuk shihni? Ose pse degradimi i sistemit ton politik është i tillë që figura e presidentit të Republikës është zvetnuar jo thjesht nga keqësjellja e disa ish presidentëve apo presidentit aktual, por më shumë për shkak të kryetarokracisë. Pra, presidenti është kthyer në një hallk të parëndësishme të shtetit. Pra, edhe kur ai sillet si Ilir Meta, prapë nuk prodhon efekte. Dhe ne e dimë historinë që ka pasur mes konfliktit mes majorancës dhe presidentit. Duhet të them që nuk ka ngelur ky shtet i deformuar në gjitha hallkat e tij për shkak të përqendrimit të pushtetit në disa duar apo në një dorë të vetme. Nuk ka ngelur te presidenti. Pra, edhe sikur ne të kemi, po them, presidentin më dinjitos që mund të kishim, shqiptarin më dinjitos që mund të vishte kostumin e presidentit të Republikës, nuk do ishte në krenari e madhe, nuk do ishte në çlirim i madh për shoqërinë para. Por a nuk ka rëndësi? Po edhe po të kishim më të keqin, edhe më të keq se sa ky që është apo se sa tjerët që ishin përpara këtij. Sërish nuk do prodhonte nëi. Po, a merr rëndësi të veçantë në këtë moment patozi kur Partia Socialiste ka të gjitha pushtetet veç një bashkie? Fare, po sepse dhe që me gjas merr edhe presidentin dhe pastaj ku jemi? Po tani e para njëherë nuk ka ndodhur një çamet i madh se e kemi pasur dhe ne bashkë me presidentin. I kishim gjitha këto pushtetet që thoni juve, kishim. Po, bashkitë që keni pasur njëherë. Kishim dhe presidentin përveç bashkive, po tani bashkiti i la Lulzim Bashës dhe Sali Berisha, nuk i rëmbe u gjëri. I la në vetë. Tani po zhien dhe po i nxjerrin sytë njëri tjetrit se kush ishte fajtori. Po kjo është histori tjetër. Flasim për procesin.
Tani, mënyra se si po trajtohet procesi zgjedhjes është pak qesharak dhe pak butaforik, do thoja. Sa? Nga ana e majorantës që po e trajton si një gjë shumë solemne, ndërkohë që solemniteti është prish që kur ata zgjodhen Ilir Metën para 5 vitesh, që zgjodhen në një farë mënyrë e futën kafaz për ta dënuar si president. Të dënosh një politikan duke bërë president, domthonë është shumë përsëritën gjëra me Lulzim Bashën, për shembull, meqense e tha Sali Berisha këtë pavarësisht se më nuk e besoj. Ajo sipas me është një diversion që bëhet për të kompleksuar këta që po bëjnë rezistencë brenda Partisë Demokratike, brenda grupit parlamentar, më mirë të themi, që po bëjnë rezistencë ndaj Sali Berishës për të pranuar autoritetin e tij. Pra e fusin sikur Lulzim Basha ka shanse, ka bërë një deal etj, po mos guxoj ta bëj. Po ja, ju tek Lulzim Basha dhe ja dha votat e Dirama, u zgjodh. Ço do bëj Lulzim Basha? Ço do bëj? Do të marrë një ashtu mizash edhe të vrasë mizat e të zyrës. S'ka një rol për të bërë. E para kanë përshtypjen që s'do bëhet. Faktikisht Partia Socialiste thret Angeleta Alibeaj në negociata për emrin e kandidaturës. Ai këtë duat pyes, këtë duat thrasë. Po atë duat thrasë. Nëse do thrasë njëri. Atë do thrasë sepse zgjedhja e president është proces parlamentar. Dhe Partia Socialiste po doi ta njohi edhe këtë komisionin e rithemelimit. Do thrasi Belind Këlliçin pastaj se nuk i bie prapë Sali Berishës që tridhet. Elisa Spiropali si kundër përgjigje thotë. E kam parë atë, e kam parë. Ajo po kjo lloj gjuhe. Ajo s'mpëlqen fare ajo lloj gjuhe, ajo është një gjuhë që duhet të zhduket nga fjalori i politikës në Shqipëri, është një gjuhë e papranueshme dhe unë e përçmoj. Mënyrën se si ajo i adresohet Sali Berishës, pavarësisht të rezervave që mund të ketë, apo që mund të kemë dhe unë, ndaj tij. Por tani çfarë po ndodh me këtë procesin? Pse është prap loja në kampin e opozitës? Po pse opozita do zgjidhë presidentin? Opozita nuk ka asnjë mundësi. Sepse duke ka pasur një lloj dakordësie për një lloj presidenti konsensual, jo, gjithë ndodhi një dy herë. Tani realisht apo jo? Tani opozita mund ta kishte presidentin në një klim të qetë politike, pa? Që nuk është rasti. Opozita mund ta kishte presidentin në rast se do ishte në kohezion. Pra do ishte e bashkuar, si thosh. Gjë që nuk është rasti prapë. Pra, në këtë kontekst, unë them që i gjithë debati që bëhet për presidentin është shterp. Dhe qa po bëhet? Në fakt, është që Sali Berisha e ka shpikur këtë, që i takon Alibeajt, po ne zvotojmë Edi Ramën, ndërkohë që s'është ftuar askush deri tani, as Alibeaj vetë nuk është ftuar. Sepse Partia Socialiste ka detyrim që taftoj opozitën që me letra, opozitën, si thuash, juridike. Po, pra, kush është me letra? Prit, pra, prit, me letra është letra. I vetëm institucion i Partisë Demokratike që pranohet nga të gjithë palët është grupi parlamentar, se s'ka arsye pse të mos jetë. Pra, dhe përfaqësinë e grupit parlamentar do thrasin, në qoftë se do thrasin. Ka detyrim ta thrasi, po nuk ka detyrim t'i plotësojë dëshirë. Ndërkohë që opozita vet, opozita nuk mund të thotë as Sali Berisha dhe as kushdo, nuk mund të thotë që ne nuk shkojmë fare atje, sepse ka detyrim të shkojë, të marrë pjesë në negociata, por nuk ka detyrim që të pranojë ofertën e majorancës, sepse sigurisht që do mbrojë interesat e saj dhe interesat që ajo mendon që janë më të mira për vendin. Po jo të thotë që me që nuk shkon Sali Berisha, s'duhet të shkojë asnjëri, domethënë një gjell që s'është për mua i rafmiu brenda. Kjo s'shkon. Tani, pse bëhet kjo? Pse ndodh kjo? Sali Berisha do t'japi mesazhin që ka ardhur koha ime. Dhe çdo gjë që ndodh në Shqipëri do kaloj përmes meje. Në fakt, nuk është shumë. Kjo është një e pavërtetë, sepse Sali Berisha nuk është bërë kaq e rëndësishëm. Mund të bëhet nesër. U ndruaj shumë që mund ndodhi, po ai mendon që mund të bëhet. Ai është bërë i rëndësishëm për Partinë Demokratike, për atë që kanë sigurisht, për atë që kanë mbetur, po jo për të tjerët, për aktorët e tjerë. E para kundështari që ka përballë që është Shumicë. Ashtu, dhe e dyta edhe faktori ndërkombëtar që është
në rol determinant ende në vendet brishta si Shqipëria e tjerë. Në këtë kuptim, Sali Berisha po donë t'i parapri asaj që tani do pranoni autoritetin tim. E ka të parakoshum, po taktik është kjo, taktik politike, donë t'i intimitoj të gjithë këta zërat e tjerë që janë brënda, që t'i thotë, o do bëni me mua, ose po doni, shikoni jetën tuaj. Kjo është historia dhe hajde ma gjej këtu tani filozofinë e bashkimit. Te kjo... Këtu, në këtë pikë mbetet për të parë se çfarë do të bëjmë. Faleminderit Patozi. Faleminderit që ishe në ABC, faleminderit që ishe në Radar, isha me Astrid Patozit në këtë bisedë të fundit për mbrëmjen e sotme. Vazhdoni të qëndroni me ABC, na ndiqni në rrjetet tona sociale, në faqen tonë të webit abcnews.al. Bashkëtakojmë nesër, mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.